Kolegët shqiptarë amerikanë, solidaritet me familjarët e dëshmorit Alnaman Dervishi, Shoqata Amerikano-Shqiptare e Zbatimit të Ligjit, AALEA, kontributoi me 10.000 dollar për familjarët e dëshmorit Tadeut Alnaman Dervishi, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtues madhor Muhamet Rumbullaku, priti në takim kryetarin e Shoqatës Amerikano-Shqiptare Elton Shametaj dhe disa prej anëtarëve të kësaj shoqate. Gjatë takimit të jetë miqësor, drejtori i përgjithshëm ka njohur të pranishmin me proceset reformuese që po kalon policia e shtetit si dhe më rezultatet e arritura në fushën në luftës kundër krimit, duke mos lënë më njanë vendosmërinë për të ndëshkuar cilin do punonjës nga radhët e policisë që tenton të abuzoj të tyren duke cënuar liritë të drejta të qytetarëve. Gjatë ceremonisë zhvilluar në praninë e familjarëve dëshmorit të policisë Alnaman Dervishi dhe të drejtuesit të policisë, drejtori i përgjithshëm falenderoi zotin Shametaj për solidaritetin e treguar në mënyrë të vazhdueshme për familjarët e punonjësve të policisë që kanë humbur jetën e tyre në detyrë. Vlerësoi shumë humanizmin e tyre dhe anëtarëve të shoqatës kontributin për të mbështetur dhe për ndihmuar sadopak familjarët e dëshmorëve të policisë. Angazhimi juaj për rritjen e imazhit të policisë së shtetit në SBA është shumë e nevojshëm edhe për ne, dhe për këtë jam mirënjohës në emër të policisë së shtetit, është shprehur drejtori i përgjithshëm zoti Elton Shameta. Thanë, ndihemi krenar për kontributin e imazhit të policisë së vendit tonë, pavarësisht se jetojmë dhe punojmë në SBA, dhe ndihemi detyrë në mision për krajm vendit tonë. Sot jemi këtu për t'i dhuruar familjarëve të njerit për dëshmorit policisë një çek me kontributin e gjithë shoqatës shqiptare amerikane zbatimit ligjit dëshmorit e policisë, janë burim frymëzimi, akti i tyre sublim përbën obligim për gjithë ata që kujdesen dhe ndihmojnë familjet e tyre. Në shenjë të këtij solidariteti, kryetari i shoqatës amerikano-shqiptare Ton Shameta i dorëzoi familjarëve të dëshmorit Tadeut Alnaman Dervishi çekun prej 10.000 dollarësh.